Miqtë Prizmus, mërpame shikoni një nga ato pjesë pavioneve në Galerinë e Arteve të Shkodrës, i cili është jo vetëm i veçantë, por dhe shumë i arritur. Dhe ta mendosh që këta janë studentë. Janë studentë të cilët sigurisht me guximin e talentin e tyre, jo vetëm që sfidojnë kohën, jo vetëm që sfidojnë profesionistat, dhe jo vetëm që vetë deklamohen dhe janë lejuar ta bëjnë gjë të tillë në artin e tyre, por japin edhe një leksion jashtëzakonisht mirë, thjesht të artit, por dhe guximit në art, të ballafaqimit në art. Dhe Galeria e Arteve të Shkodrës ka dhënë këtë mundësi bashkëpunimi. Ata janë studentët e arteve, sigurisht që Fakulteti i Arteve të Bukura prezanton, Universiteti i Arteve, ekspozitën që ju bëj thirrje ta shikoni sot në orën 18, 6 masdite. Ekspozita realizuar me punime të zgjedhura nga studentë e program studimit grafik, multimedia, tekstil e mod, ja ku jemi këtu. Fotografi, piktur, kavaleti, piktur monumentale, skulptur, keramik, atelieri i vitit të parë, hapja është me 20 mars, domethënë, sot duhet ta shihni sot. Ju ftoj që ta shikoni në orën 18 Galerinë e Arteve. Edhe shtoj, unë po juftoj të shikoni guximin dhe talentin e studentëve në një nga prezantimet më të bukur deri tani. Dhe sigurisht më vjen jashtëzakonisht mirë, po jashtëzakonisht mirë që ka mundësinë prezantuese dhe do ta shoqëroj edhe me foto nga më të ndryshmet të zhanreve të cilat sapo i lexova të këtyre studentëve. Po ku e kam fjalën? Fjalën e kam sepse në kohën e sotme është kthyer ballafaqimi në art. Pse arti vuante shumë në krahasim me, edhe vuan sidomos në disa vitet e fundit të diktaturës dhe të gjitha këto vite, e sidomos në Shkodër, e cila duhet ishte në vend të parë në art, në pikturë dhe shumë pjesë të artit, në krahasim me sportin. Sepse po ju prezantoj që tani idenë time për këtë punë. Sporti ballafaqohet, arti u kthye në subjektivizëm të plot. Duhet merreshim për të vërtetë atë që të tjerët thonin, po kjo është e bukur. Pa u ballafaquar. E sidomos studentëve nuk i lejonte askush të ballafaqohesh. Ky është leksion edhe për pjesët e artit të Shkodrës, në Universitetin e Shkodrës, po kudo për artistat e rinj. Për të mos ju ndalur jo vetëm guximin, iniciativën dhe nxitjen artistike, por ballafaqimin. Ata duhet të demonstrohen. Pse duhet të ngjajnë sportit? Sepse sigurisht në art ka subjektivizëm. Një diçka e bukur për mua në mediokritetin e përgjithshëm të masave, po edhe në atë që konsiderohet, si t'ju them tash, konsiderohet pjesë akoma më keq se mediokriteti, që janë interesa të ngushta për të mbyllur art, për të penguar talente dhe njëkohësisht për të pasur klientelizëm idiot artistik, e them me plot gojën dhe me plot besim se kështu ka ndodhur, duke u marrë me 3-4 veta, me 3-4 figura dhe pastaj për të mbytur të gjithë të tjerët, e sidomos për të penguar ballafaqimin e trive, ballafaqimin në art. Kurse sporti nuk e ka. Do shkosh të ballafaqohesh aty. Duhet dalësh i pari aty, duhet fitosh me djers. Në art i ra mirë si ra mirë. Ishte stonatur, si ishte stonatur, kjo më pëlqen, ajo s'më pëlqen, kjo është pikturë e bukur, të interpretoj unë, edhe në përgjithësi, fillon dhe talenti të shuhej, e di unë, e kemi ne në dorë, japim ne vlerësime, edhe aty kur ishte për të vlerësuar, nuk vlerësohet, po vlerësohet atë që ke interes ti, shëmtire madhe, duke mbyllur dhe mbytur ballafaqimi. Në të vërtet, ja ku është edhe një nga idetë më të mira. Studentët kanë ardhur. Sigurisht këtu ka pasur dhe studentë të Shkodrës, edhe të talentuar, jo të talentuar, po të shkëlqyer. Edhe këta vinë nga Tirana, japin me një leksion. Ju do vini ta shikojni. Mase vini edhe me mendimin që ama se student janë këto. Po ashtu hajdeni me mendimin, ama se student janë. Po do shikoni që janë studentë, është e vërtetë që janë studentë. Po bëjnë më tepër se sa ata që e kanë humbur busullën, punojnë vetëm për të shitur vepra arti, pa bërë asnjë lloj
për të shitur pejsazhe kryesisht dhe nuk e di ne portret dikur gjyshit o gjyshes, ma bëj pikturë këtë, ma ngjyros. Në përgjithësi, edhe pejsazhet e mërzitshme tashi që i interpretojnë nga më të ndryshmet për t'i shitur mureve. Këtë e konsiderojnë art, kjo konsiderohet art prej tyre. Po di çfarë bëjnë? Marrin atë fjalën e madhe, mrapa, vipat këta dhe shpërllojnë asgjë, s'kan kur fare kreativiteti në krahasim me këto që ju do t'i shihni. Po kanë zënë vendin e tyre aty. Sepse sigurisht i ka shkatruar komercializmi, tregtia dhe njëkohësisht ngatërrojnë artin e shitur me artin e bërë dhe demonstruar. I kemi nevojë këta studentet që të shohin, të ballafaqohen, të kuptojnë dhe njerëzit sepse nuk është arti vetëm aty ku kanë dëgjuar me vesh dhe i kanë thënë filani, ban mirë, hajde se po shkojmë marrim një pikturë. Shikoni edhe çfarë bëhet në kreativitetin, në talentin e atyre që duan të guxojnë. Edhe që ballafaqohen, edhe që janë shpesh herë, shikoni se këtu do të keni edhe hiperrealizëm, ja që nuk e bëjnë. Bigët e mëdhej. Jo nuk e bëjnë, po s'kan aftësi për ta bërë, janë qirruar sysh, nuk e bëjnë dot. Ja po ja them unë që nuk e bëjnë dot. E them me plot gojën, ja them edhe në synë e njëri që shet mend edhe bën si kur është gjeni i jashtëzakonshëm, s'di të vizatoj, sepse ka harruar të vizatoj. Ka shumë që janë të mrekullueshëm që vizatojnë, pastaj edhe bëjnë dhe artin e tyre sublim. Edhe nga herë këta tipat bile, këta që po përmend tash këta dhe nuk jepen, nuk demonstrohen, vazhdojnë punën e tyre, sepse e kanë pudorin, e kanë natyrën njerëzore, ta kuptojnë këtë që sigurisht nuk mund të pengoj të tjerët. Edhe pse unë do të bëj komercializmin tim, edhe pse unë do të bëj sundimin tim, por nuk mund t'i sundosh kështu të tjerët pa u ballafaquar, duhet ballafaquar. Edhe ata që i kanë dhënë mundësinë, kjo galeri që i ka dhënë mundësinë, ata pedagogë që i kanë dhënë mundësinë këtyre studentave që të vinë, të demonstrohen, të tregojnë kush është talenti i tyre, unë ju them që kanë një bravo të madhe, bravo ju qoftë për me jetë. Sepse sigurisht duhet i ballafaqojnë jo vetëm me atë që quhet masë, edhe cila vjen shpeshherë në galeri, një pjesë e tyre, duke mos qenë specialist, por duke munduar që të gjejnë bukur atë që ju pëlqen. Të tjerët që janë më tepër specialistë për të vlerësuar se kush është me të vërtet në rrugën e kreativitetit edhe talentit, dhe shumë pastaj për të bërë intrigën e çastit të momentit, edhe për të thënë ky është kështu e ky është ashtu, që e kanë zakon artistët me njëri tjetrin, por që në fundit ka që bën atyre që duan të çajnë jetë. Ata do të ballafaqohen edhe me intrigën e artit, se s'është ne. Por nuk është tregu i intrigës. Tregu është në përgjithësi, edhe ballafaqimi është në përgjithësi me artin, me kreativitetin, edhe jo me intrigën. Në Shkodër kanë dashur ta kanalizojnë pak, por gjithsesi nuk më rrin ta bëjnë. Në këtë pikë kam qejf që ti ngjajnë më tepër sportit, të jenë më sportiv, se sa artit në intrigë. Në sport intriga vlen më pak, vlen deri në momentin e garës, se kur bën garë edhe tjetrit ka mundur, të ka hedhur tuç ose ka prerë shiritin i pari, ose të ka marrë pikë më tepër, është mbyllur diskursi. Në art pastaj vazhdon diskursi të bëhet, ky ishte më i mirë, kështu thash unë, kjo është juria mund të jetë treqëreku që është subjektive edhe nganjëherë dhe gabim, kurse pjesa më e mirë është kur ballafaqohesh, dalin, shikojnë, tregon kreativitetin tënd, tregon talentin tënd, e sidomos kur je i ri, edhe sigurisht respektohesh për atë që ke demonstruar. Jam shumë i lumtur që ka pranuar galeria e Bashkisë Shkodër që t'ju japi mundësinë edhe arteve në Tiranë, edhe fakultetit të arteve të bukura të Tiranës, që studentët e tyre në disa lloje zhanri artesh të ballafaqohen. Unë pretendova të jem këtu ke këta fashioni. Fantastike. Jashtëzakonisht pjesë edhe moderne, edhe folklori, edhe studimi me hollësi të folklorit ton, edhe dallimit pastaj në botën moderne të fashionit. Janë fantastik. Ndoshta nuk besoni për gjithë këtë që po ju them, por ama hajdeni vetë dhe shikojeni se do bineni që unë kam të drejtë. Dakord miqtë mi? Hajde në orën 6, datën 20 sot. Shikojeni edhe jam i bindur që do më besoni edhe do thoni po, ketë drejt besim. Miq Prizmus, multimiliarderi Elon Musk, ai që solli 2 astronautët
e NASA është mbetur për 9 muaj në hapësirë në stacionin orbitral ISIS. Është njeriu që sot edhe gëzon popularitetin më të lartë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, simpatinë më të madhe të një patrioti që sigurisht po gjen paratë e humbura, po shpartallon me anë institucionit të tij drejtues, të ministrisë të tij të eficiencës, DOGE. Të gjithë ato ministri, drejtori edhe organizma të shpërdorimit të paras dollarit amerikan në Shtetet Bashkuara të Amerikës, të largimit të gjithë debelhanës edhe maskareve që deri tani kanë shpërdoruar në mënyrë kriminale paratë amerikanëve taksapaguesve të Amerikës, por edhe i urryer pikërisht nga këto, nga neomarksist amerikan, nga ultramajtistët, shoqatave gay dhe njëkohësisht atyre asaj të majte globaliste e cila ka çuar Amerikën deri në ditët e sotme të prishin para për gjithë marrëzitë e botës, por kur për Amerikën dhe kur paratë taksapaguesve amerikan për çdo gjë të marrë në botë, por kur për lavdinë e Amerikës, për rëndësinë e saj strategjike, politike, ekonomike, ushtarake, financiare. Miliarda të prishura kot, që sigurisht institucioni që drejton Elon Musk po i nxjerrin dritë. Pra kemi një dualitet të jashtëzakonshëm, ai po sulmohet si multimiliarderi i cili mori përsipër të pastrojë Amerikën nga globalizmi, nga përdorimi i një tmajte ekstreme, e cila po sulmonte familjen, edhe e kishte sulmuar rënd atë, po sulmonte religionin, po sulmonte besimin përgjithësi, edhe po sulmonte në mënyrë të jashtëzakonshme mirë administrimin e dollarit e paras publike. Dhe çfarë ka shkuar për ta sulmuar Elon Musk? Po sulmohet te prona e tij. Si dikur lëvizja chartiste që çoheshin për të luftuar makinat e pronarve, ajo e famshme klasë punëtore sapo formuar në kohën e filozofisë parë marksiste, arkeomarksizmit po themi, lëvizja chartiste ju kujtohet thyenin makinat, dhe tani në Amerikë të tillë horra, vagabond, terrorist brendshëm kanë dhënë shenjën e sulmit përmbi sallonet e shitjes makinave Tesla. Prishin karikuset e makinave Tesla kudo që i gjejnë, i dëmtojnë ato. Bëhen të rrezikshëm kudo në Las Vegas, kudo nëpër Amerikë, shpërndahen duke luftuar Teslën ose pronën më të madhe, lavdinë e jashtëzakonshme të industrisë së prodhimit makinave amerikane. Është e vetmja, kaq mbrapa ishin amerikanët në industrinë e tyre të prodhimit makinave, sa renditeshin të 7-8 në botë. Me Teslën ato dolën të parët në botë, edhe pikërisht këta arkeomarksistët, neomarksistët, kriptomarksistët, ultramajtistët, globalistë, pro-gay dhe pro-prishjes familjes, njerëzit e teorisë woke po sulmojnë pikërisht kulmin e industrisë amerikane, atë që e nxjerrë Amerikën në vend parë në prodhimin e makinave. Ja ka kaluar gjithkujt në botë, çdo shteti në botë, dhe sigurisht teknologjikisht edhe në mënyrë të përbotshme, po i tregon që ne jemi teknologjia më e madhe e botës, ne jemi industria e prodhimit të makinave më e mirë në botë. Është vetëm një makinë që ti e blen dhe ajo është ka autopilot. Mund të heqësh duart nga timoni dhe ajo parkohet, ecën rrugë vetë, me 100 kilometra mund të bëj vetë, të kërkon asistencë, pastaj mund të zër gjumi dhe ajo vazhdon, nuk të çfarë bën një makinë e tillë që karikohet shumë shpejt, që bën nga 400 deri 1000 kilometra dhe që furnizohet për 15 deri 20 minuta 90%. Pra kemi të bëjmë me super teknologjinë e prodhimit sigurisht botëror, prodhohet në gjithë botën, prodhohet në Amerikë, e luftojnë si në Evropën ultramajtiste dhe ultra marksiste, si në Evropën e marrë në mënyrë tillë, po edhe në Amerikën e marrë, e cila sigurisht ishte deri dje. Lanë edhe 2 astronautët të silleshin vetëm mos t'i shpëtonte Elon Musk, i lanë të silleshin nga 9 ditë që shkuan në 9 muaj, dhe tashti djegin pronë, kuptohet, ndalohen në Kanada edhe showroomet, në showroomet e tyre edhe Tesla, me justifikimin se jemi në goditje për Teslat. Nuk duan industrinë amerikane, nuk duan sepse tipat e tillë të majt, që kanë harxuar miliarda për paradat gay,
që kanë harxuar miliarda për të bërë banjo edhe për ata që nuk dinë se çfarë seksit kanë, që quan në librat e shkollës që në fëmijët 3 vjeç, 4 vjeç për t'i mësuar se si mund të jetë edhe seksi ndërmjetëm, që prishen çdo lloj morali familjar, që shpikën prindi 1, prindi 2, bile tash edhe prindin 3, dhe që shpikën gjithë farë marrëzirash, tash po sulmojnë edhe industrinë më të mirë të prodhimit të makinave në botë. Këta janë ata që sulmojnë testat, edhe këta janë që kanë sulmuar familjen, këta janë që sulmojnë Amerikën, këta janë që sulmojnë besimin, këta janë që sulmojnë pronën private, këta janë që sulmojnë tradicionin më të mirë që bota ka në qytetërimin e saj. Por kanë për të humbur, sigurisht i kanë për të humbur, sepse sigurisht janë deviatët, janë marrëzit më të mëdha të botës. Janë edhe ata që bëjnë si trima, duke qenë njerëzit më frikacak, më të shëmtuar të botës. Dakord, miqtë e mi?